Zaid Duraku dhe Mirjana Lika janë dy nga shumë gratë kuksiane që përmes punimit të dorës, siç janë ato me shtiza, qëndisje, grepi, guazat e të tjerë, marrin pjesë në panajere të ndryshme, ku shesin dhe një pjesë të punimeve të tyre. Mirë me pondore, nga shtëpia, se nuk kam akoma një biznes timin, bëjnë nga këto punimet që janë me shajak, me pejtube, roazën nga ndryshme. Po për momentin të këto, po i bëjnë gjitha, qëndisjet, me makinë. E grepi apo së përdoro ta një? Po. Kërkohet, po dhe jo edhe aqë sa kohë për para. Mirëm me këto pundore, punoj në shpe. Nuk e si kam në i biznes timin. Mirëm me qëndisje, me shtize, grep, ruze, qatë mundeve. Këto punime i kanë mësuar nga gjyshet, ndërsa sot mundohen të ruajnë traditën, e t'i sjellin në mënyrë sa më originale. Që e vogël? Me nanën, motrat që ishin më të mëdha, nga gjyshja, lokja, nga mami, e kështu me radhë. E kemi si pasion, si traditë. Si arrin ti shesa? Po nga për panajerët ndryshme, në përshoqe, e kështu. Të merresh me punimet e dorës ka një kosto, ndaj shpesh herë dhe çmimet e tyre mbeten të larta, çka ndikon dhe në shitjet. Ka, duke ja nisë nga shajaku, për shembull që marim direkt nga fshati, është përqes i larjes, i tharjes, i prishjes me dorë, makinë, dhe të arrit të punimi. Qa kërkojnë në shumë? Po kërkojnë nga këto punimet me lesh, po herë ju duken të shtrejta, herë dikush nuk va di vlerën edhe aqë. A është të vështirë puna dorës? Për shumë, merë edhe kohë, kam edhe 3 fëmijë, që dunë edhe ato për kushtim, po qa të bëjmë? Kanë. Shumë të vështira, jo? Po nuk është se vlerësohet shumë. Për këto artizane, problem shqetësues, mbetet promovimi, por dhe shitja e punimeve të tyre. Punën që bëjnë të pak të në mos ngellet aty. Vlerësohet sa dhe pak puna e dorës. Dhe të kemi një trek shqitje, po shumë dhe në animonte se na për momentin s'kemi asë një qender që të mlijet dhe me dhe të punojmë zbashku. O shumicën punojnë shpi, ose të një biznesi shoqës, të njëna tjetra ma shkojnë. Nuk ka se kemi një pikë për bashkët që mund të më lidhë aty dhe të punojmë lehtësisht. Shumë, ne kemi shumë vështirë. Sepse ne, unë për vete nuk ka se kam në i biznes diku të hapëm edhe në shpesat mundëm. Vlerësit kryesor janë emigrantët, por dhe ish banor të Kuksit që kanë një vlerësim të lartë për këto punime. Më pëlqyen shumë punët e dorës së zonjave, punë shumë cilësore dhe të mbështetura tamam në traditat e fshatit. Vjera ime që ndiste bënte çorape leshi dhe bënte nga të gjitha llojet e çorapeve dhe para se të vdiste, do me thënë nga kalën një shumë loje të qorapeve të cilat vjera ka mbi 20 vjetë që ka vdekur dhe familia joni ruan të tëra modelet që punonte vjera dhe që kanë punuar të gjithë gratë e fshatit vim. Ne kemi të ruaj tëra në familjen tonë. Më përqenë puna edhe në najme kështë ka punuar dhe neve kështë kemë punuar. Vit pas viti duket se por i kthehe tradita kryesisht për punimet në Tezgja, po një vëmëndje e shtuar është dhe për kostumet originale populore, si që është ajo e lumës, gorës apo dhe hasit.